Sa fëmijë ke? Unë jam vetëm dhe shkopin që më ka lënë Rahmetliu. Ashtu dhe. Qenke e rrezikshme dhe ti. Si si më mëson? Allah, mu, mu gjina në burrin nanës mu gjina. Po, i ke se na je bërë hall në jetë, thuaj. Pa qu! Tararara. Kujt i ke shkruar në Instagram pardje? Kemi kat dispozicion, se kat e dytë e kemi lënë çunit lart. Katin e fundit ke? Jo me këto poshtë, i do të lodhen. Ke qenë i zgjuar, ke zgjedhur katin poshtë. S'ke nevojë dalësh moti. A, rufjan, rufjan, po na shifje nga kamera, e shiko se po ju shifja nga kamera. Foli, vetëm nuk dush ti e bëjmë poshtë, nalt, nalt, poshtë. Nalt poshtë, poshtë, lart si dua, si poshtë lart mi. Unë se na prish. Sa shtëpi të bukur ka nëna. Kam ardhur në fshatin Shën e Premte. Nuk e di dhe më bën shumë kurioze të ta mësoj që pse quhet Shën e Premte. Edhe do takoj banorë, po është fshat shumë i mirë, shumë i bukur. Në zonën e Divjakës, di që këtu njerëzit janë shumë të dashur, shumë mikpritës, shumë fjalëmbël. Po si je? Si jeni? A je mirë me shëndet? Faleminderit. A je e fort? Po, hajt, si plak. Si plak, thuaj. Po, po mirë, mjafton që shëndeti. Hajt, mirë të themi. Herë e parë që vi në Shën e Premte. Po. A mund ta di se jam shumë kurioze, pse quhet Shën e Premte? Si të them unë këtë, unë kur kam ardhur, mm -hmm. Se jam bijë andej nga Lushnja, mm -hmm. nga Karbunara që thonë. Po, kam qenë ande. E. Aha. Edhe kur kam ardhë, të njëjtën emër ka pas. Jo, them, uh, ça ke dëgjuar? S'kam dëgjuar asgjë, Shën e Premte kështu kam dëgjuar. Po nuk je bërë ndonjëherë kurioze të thuash, ore, pse quhet kështu ky fshati? Po, Ka ngelur. S'të ka shkuar në mendje? Jo, s'më ka shku se ka ngel Shën e Premte dhe Shën Po, po, e di që ka po. ngel dhe ka qenë edhe është akoma, por po. thjesht pse quhet nuk... Dëgjo, si fshat është shumë i bukur. Tani, ky fshat nuk ka qenë kaq i mbledhur, mhm. nuk ka pasur, kanë ardhë, kur kam ardhur unë, vetëm tre pallate kanë qenë këto. A, janë bërë tani këto shpi private kështu. A punojnë njerëzit këtu? Punojnë. Ku punojnë? Tani punojnë në Divjakë, tokat e veta këtu. Ça mbjellin? Mbjellin patate, shalqi. Shpinë e ke shumë të bukur. Faleminderit. E kanë bërë fëmijët normal. Po, patjetër. Punëtor. Punëtor vetëm me krah. Vetëm me krah. Vetëm me krah, se i djalë kam. Ta kesh me jetë. Faleminderit. E ti të kesh shëndet, se qenke shumë e mirë. Rrofsh faleminderit. Njerëzit këtej janë përgjithësi të mirë? Shumë të mirë. Nuset janë të mira? Të mira. Unë një nuse kam. E kam të mirë, po... Ha. S'mund ta shpjegoj dot. Jo, mos më fol, nuk dua të mërzitemi. Edhe nuk dua të të shoh me lot në sy. Patjetër, nuk shoh problemi që kam. Shëndeti? S'e kam mirë, e kam në Itali. O Zoti bëftë më të mirën, o Zoti i madh. Bëftë më të mirën. Faleminderit. Po ju. Ne unë bëj një emision nëpër fshatra. Ah, Edhe shkoj dhe i pyes njerëzit, problemet që kanë aty, problemet nëpër fshatrat janë jo uji, jo rrugët, se këto, se problemet e shtëpisë nuk t'i zgjidh dot. Nuk kanë qenë, kanë qenë shumë të dobët ky fshat. U rregullun, u zbukurun, rrugët kanë qenë Shiko, nëse e krahasoj me fshatrat ku unë shkoj shumë, po këtu është shumë mirë. Është shumë mirë. Këtë po them, shumë mirë është. Këtu ka qenë rruga e vështirë. Për çfarë njihet si fshat ky? Si, si. Për çfarë njihet, për shembull? Shën e Premte. S'mund ta shpjegoj dot. Aty ku punohet, domethënë prodhojnë shumë apo prodhojnë, punojnë. Në përgjithësi gjithë zona e Divjakës dhe Lushnja janë shumë punëtorë. Divjaka punon shumë. Po. Edhe këto tonë të dhenë, edhe këto tokat, se kanë janë njerëz edhe të ardhur këtu, se si janë Po, po, si në gjithë mo, që kanë ardhur nga zona të ndryshme. Të të përqafoj pak? Rrofsh, faleminderit për Je shumë e mirë. Për përqafimin dhe për për fjalët që po më thua. Po njeriu ka nevojë sot për fjalë. Nuk ka nevojë për gjë tjetër. Se hallet njëri tjetrit nuk ia marrim dot. Po. Kështu që unë të uroj u bëftë sa më mirë nusja. Faleminderit. Edhe të vetëm të buzëqeshësh, edhe nuk dua që të të shoh me lot në sy. Je shumë e mirë. Shëndet, gjithë mirat. Po shkoj të takoj, ja paska me një nënë tjetër atje. Do t'ja bëj me dorë, por nuk më njeh dhe do ma bëj apo jo. Po ma bëj me dorë mi. Qenka serioze. Paçim. Si je? Ha? Po ma bëj me dorë mi. Ma bëj me dorë të paktën. A, pa, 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 qenke nevrike shumë. Ja, shiko sa të bukura këto shpit. Më pëlqejnë shumë këto shpit njëkatëshe. Mos e bësh shumë të madhe. Mos më jep pa urdhra mua se të erdha aty edhe. Po thoja që më pëlqejnë shumë këto shtëpit njëkatëshe, jo 3-4 kate, hidh ke këtë kotë dhe pa lidhje. Oborri, shtëpia e bukur. Mm. Pse s'ma bën me dorë? Po, si do që t'jetë, mos më njofësh, ja. Ha, pra, ha, pa leka është. Sa leka harxhova? Mi, sa leka harxhove që ma bëre me dorë? Dale prapë s'po të njoh. S'po më njeh. Por zotin njoh. Po nuk më njeh, sa as unë s'të njoh. Vetëm me inat mos më shif. Po nuk më njeh mi jo. Ah, lash. Hiqe atë kamerën o çun se jam. Hiqe më atë kamerën, da ma mërzite ti. Jam plak, atë ke qenë. Dëgjo. Hiqe. Plak, po qenke një ti se të shof në sytë unë. Bjere mua atë kamerën këtu. Si dhe këtu. Jo, do filmosh ti të rrimë ne të dy këtu. Jo, jo, ashtu. Jam nana pa gjave, e nuk më Dëgjo. Unë bëj një emision nëpër fshatra. Edhe shkoj. Nga je ti? Po, nga Shqipëria jam, shqiptar jemi. Po. Dhe bëj një emision nëpër fshatra, dhe shkoj i takoj njerëz, dhe i pyes, po ça probleme ka këtu, a është investuar, a nuk është investuar? Jo, siç e shikon, bere qavës kemi një grua këtu që na pastron, na heq ato letra të paktën. Qeveria rrugët jua ka bërë? E, na ka bërë. Ë, tani... Bere qavës, na kanë pastru, këte, këto vjet që sa ka marrë ai çuni, ai kryeplaku jonë, kemi pastërti, kemi... Sa mirë. Unë shkoj në shumë fshatra. Ky është fshat shumë i bukur. Jo kam e gjithë jo. Për zotin edhe unë tamam po e them. Kemi patur një të parin. Hë, s'bën asgjë. Asnjë na fshin, ta si gjë. Jam kurioze, pse quhet Shën e Premte? Atë s'e di. Se unë jam e ardhur këtu. Nuk e ke dëgjuar ndonjëherë ose jo, të pyesësh? Jo, s'e kam dëgjuar, s'kam qenë të pyes. Jam e ardhur. Çfarë bëjnë njerëzit këtu? Të bëjnë njerëz, ka njerëz këtu, ke pa njerëz këtu? Shumë pak. Njerëz kanë ikur me. Ku kanë ikur moj? Edhe këto që janë këtu, ti je fytyrë e parë për të qenë. Po ku më ke parë? Po për të parë të kam parë, po... Po ku më ke parë? Po s'po vras mendjen hiç. Ha vrije një çik. A iki s'po e vras? A më vrije që për mua nuk e vrejti. Je shumë simpatike. Je shumë e mirë. Jemi një ka njerëz mrena shpi të vet, në hall të vet. Po pastërtinë e kemi. Për zotin keni një fshat shumë të bukur. Po vetë nuk jeni të sjellshëm. Ti më fole shumë me ne. Ha me pse më shefe, dobët jam. Mos je Lediona ti. Ajo. Më fole keq. Do më përqafosh. Mos je që ke qenë Big Brother. Ajo jam, po do më përqafosh tani. Po e meritoj? Në kulmit. Ajo je me gjithë po bën tallësh me mua. Për zotin ajo jam. Ajo Big Brother? Ajo. E shikoj që më përqafoj, po pse më fole me nerva më të mos më Nuk të fola me nerva. Me nerva më fole. Se kemi një gocë ne këtu që kalon rrugës e në bën me dorë kështu në qesh, pra në, o çuna e more me kështu, atë keqe nana do dalim televizor. Po si mos dalësh me mua, mos dalësh ti? Po po këtej nga ullinjtë e mi. E mirë, ku i ke ullinjtë? Jo më. Kë shpi jo, ke ti? Unë kam këte, kam një tjetër atje, kam edhe shkatraqen time këtu. Ma jep një shpi mua. Në vend me? Ta ha zemrën. Për çunat. U, jo, jo çunat. Unë i kam me gra, unë i kam me kalamaj 10 vjeç, ma ki gale, ma ki gale. Unë shpi kërkova, kërkova çuni. O Ledion, vërtet jemi gjëmend. Pa, a nuk ma njeh zërin, pa mirë kështu. Jo, shoh nga floku, unë pra në ke rritur. Të rrotulloj mirë. E po ik mo dhe ti ik. Dëgjo. A të shkoj ta shkoj si shikon ajo zonja, jo t'ja bëj dhe asaj me dorë si sa bërë. Asaj bëja me dorë, ti po thuj. Ha. Më more më qafë. Për zotin po të nxjerrim shumë bukur, as po flet keq. Lel, as po flet. Ajo atje po shikon filxhanin që ka baterinë. Hi, qafsh. Kam kështu, thuj jam grua pa burrë, thuj. Dua që dua që këtë çunin tati, thuj nga cmuja i çikë se i shqeflije. Ja ta vetë. I shqeflije. Po ti do mrish nga larg me kamerën. A më kap do që këtu të afrosh? Ja. Që ta gacmojnë. Po ç'ne ti pa njerëz mrapa, pa gjë. Ja, mi ku e ka. Po të kishte një një të paktën, bësh një muhabet, bësh një kasetë e bukur, me një plak, me një plak. Dëgjo, e di sa e bukur do dalë kjo, se ajo zonja atje më foli, më përqafoi. Ajo ishte, ishte, ishte këputur, se Kishte një hall, e, këtë më tha. Kishte ka nusën shumë të smu një dritë syri që Inshallah se Zoti do bëjë më të mirë. Na pikon në shpirt, na pikon. Dëgjo, me njëri tjetrin kështu shkoni, nuk është se keni Ku ka njerëz që më shkosh më? Ja, ja, kjo kumshia këtu ishtë, kam kunatën këtu, edhe unë, s'ka njeri ma. Kafen e pini me njëra tjetrën? Ku da pim, ku, ku do gjejmë? Ja, tani unë ite nga gjumi, unë dal këtej, dhe i pi kafen tani në shpi time, aha, shpi time, jo gripi, jo virusi, jo, jo kjo, Ça do bësh Lediona? Jemi rahat në shpi tonë, në hall tonë, po as nga smoj njeri, po ka lezet të pish një kafe me komshien. A shofin filxhan këtu? A jo pra thash. Vetë. Do shkoj dhe të them më shif, që që a, harroj e ktheu tani e ktheu kokën. Je shumë e mirë për zotin. Po, Edhe dole shumë bukur. Brother, prandaj. Edhe aty ka njerëz të mirë, janë Ku janë? shumë të mirë, ja aty i ke. A ti të rasi mirë? O, Shën e premte. O dash! O çuni. Aman keq. Dili herë, më se ka na mysafir. Ja, ajo ma bëri me dorë, ti s'ma bëre. Ajo është e veçantë. Ja bëra me dorë, nuk ma bëri. Kush ishte me? A sheh që më njeh? Duke mos kemi llafe se më A di kur më njohu, kur erdha u afrova më preku, tha. Më njofi më. Kush ishte? Ha. Si? Si je? A je mirë? O, mashallah sa e bukur. Ça bën, heqë? Mirë, si jeni ju? Are, i qeta me nënë? Si që të bëjmë dy masa, lagë lagë më Të bëjmë që këta theme. Ja bëra me dorë. Ja bëra me dorë. A sa të? Nuk e ngriti dorën. Bo, pse Për zotin? Ore po, edhe nëse nuk e njeh me dorë ja bën tjetrit. Ame edhe ma mjekjet prita tani mrapa edhe këte ma bërëm. Jo, jo, më ngeli hatri se s'ma. U le djon, do vi të puz një herë. Dëgjo. E dua të ma shpjegoj dikush këtë pse quhet Shën e Premte. Po, prej kishës. Ka kishën këtu? Po. A, super. Hemi, këtë s'e dija? Kishën e di unë. Po pse që? Shën e Premte, kishën e Premte. Shën e Premte. Këtu janë ortodoksë të gjithë? Jo, jo, ka musliman që ka ortodoksë. Okej. Si i kam njerëzit këtu? Shumë të mirë. Të qetë. Në përgjithësi Divjaka kështu është. Gjithsekush punon, shikon punën e vet, Hajde ulemi mrena. Jo, do iki sepse kam për të bërë edhe fshatra të tjerë, edhe më vjen shumë mirë që takoj zonja se mbeta duke, duke takuar burra. Burra. Po, edhe më shkruajnë gratë, thonë, ma po burrin tim gjete mi, po i thash burri jot më doli. Po, më bë shkruaj, bë, po pse më keq për të lënë që ta jam rrugë. Ha, pra. Sa e mirë. Hajde, ti më gjetes, na le të bëjmë llaf ra. Bëj llaf më, dëgjo, bëj llaf, ti e di se më ndjek. Ja, di. Ne nuk shajmë njeri, e kupton? Ja, po pata me nuk ti po doli gocë për jashtë. Me kë jeton? Me burrin, me çunin, nusën. Sa mirë që i paske këtu. I kam këtu. Gjëja më e mirë, në këtë kohë, shiko ça kohë ka ardhur. Jeton vetëm ti thua, po tha jeton vetëm, mërzitesh, e kupton? Të paktën ke fëmijët këtu. Po merren shumë ndërtim. E ka punën këtu, po pra. Po kanë ikur kudo për zotin, se unë shkoj në shumë fshatra dhe vetëm kështu shef, prindër. Që si janë me fëmijët. Çuni nuk më la vetëm. Një ke? Që ka treguar kapedan. Shumë i mirë është. Është më mirë se sa duhet. Nuk iku që t'ju linte jo, vetëm. Jo, jo, jo. Dëgjo, se në fund të fundit kush është jeta? Jo, jo, jo. Se ja fitove lek. Ç'do do bësh? Ç'do do me gjithë lek, sa po ngordh. Leku të merr në qafë. Leku shkon e vjen. Po ngordh me tjerë. Shpinë e paskeni goxha? Po, punën me... Ore, më jepni ndonjë copë tokë, mi të vi të jetoj këte. T'jap unë me zemër ty. Ku e do? Ajo më tha do t'jap shpinë, pastaj tha i kanë çuna, tash unë kërkova shpi, jo çunin. Do kesh kujtimin më të bukur që ke dalë me mua. Për zotin. Do dalë video shumë e bukur në Shën e Premte që unë kam takuar zonja zonjë. Do të vesh ke kisha. Jo, doja të gacmoja pak të gruan këtu që sheh filxhan, tha, jo shko gacmoja. Po ve mesa, ku sheh filxhan, po ve mesa. Nuk shef. Do të mbushim emision, që kështë në kisha. Çoj unë. Jo, dua njerëz. Njerëz, s'ka fort njerëz. Sa banorë mund të kenë mbetur? Ka ajo lagja poshtë është plot ajo se janë të ardhur ato. Kurse ne jemi Nga kanë ardhur? Nga Librazhdi, nga Elbasani. Ke makinë. Jo. Po ke ti makinë ku s'kam unë ku? Ku je? Jo, jo. Se ke makina? Betin që nga ora 4-5 nuk ka autobusa ma aty. Ai dëgjua ça tha. Nga ora 4-5 s'ka autobusa, tha, ke makina po jo. Po më, më çon çuni mi. E dhashme nga Çuni jot nuk më çon mua? Folje, thashë mos jele dio. Prit pak. Çuni jot nuk më çon? Çuni dhe mua unë s'kam asnjë, unë jam vetëm fare tek. Ku i kemi? Fëmijët janë ikur vetë. Ku të kanë ikur? Çunat me gocat në Itali. Ku kanë ikur? Në Itali? Unë jam vetëm dhe shkopin që më ka lënë Rahmetliu. A mërzitesh vetëm? Kulmit, ja, bere qavës nga kjo. Që dalë aty, pusim, rrumullojmë, Sa kohë e keqe për sot. Tregojmë llafet që s'kanë qenë tregu përpara që u bazu sot, ish bazu se ka pyet burrin këtë gjitha. Aha. Ish bindur. Ha? Shën e premte, e ka marrë emrin nga kisha. Jo, më. Hame. Ka i burrë që fli kjo në qyfyre në muhabete. Po ti ku e di që është qefli? Me ka kushëri burri im, jemi kushëri. Po jo, me s'mund t'ua qefli, se në qefli themi tjetër gjëja. Atë atë mund ta di vetëm unë me dalë. Ha, a qeflimi? Po më Më hiqe ti. S'ka faj çuni që thoni ju muhabete të tilla. A qefli apo jo? Qysh jo? Një për një në pa dy. Pa çu! Sa fëmijë ke? Tre, dy goca E po të qefli ka qenë tre fëmijë. Kishe bërë më shumë. Vetëm kërkoj lamaj. Po një bara pesë. Ha, çun pra hiqet e. Ta më staf kulla. Po një bara pesë, tre. Ke qenë dy çuna, qeflia. tre. Po qeflia, po ku janë mi zemra. Po çrën si ka, po ke qenë qeflia. Atë po mirë, gjë, A? Ato dihet i bëhet. Ne çon. Nami ta na Ore, si bënin aq shumë fëmijë atëra? Vjehrra im ka 10 kalamaj. Po si i bënin? Si bëshim? Ha. Shkoshim punë, vishim të lodhur, hajëm bukë, shplodhe. flijem gjumë, atë punë, gjithë e kalamani që të në muajt. U mori po rrapia që më Po mori. s'ke qenë e lu- e lodhur, se e lodhur nuk e bën atë E punë. lodhur është bërë që u shplodha e qikë. Sa e madhe. Po biri nanë. Ne po tani po s'bëjmë që gallat, ik me ama se vetëm halla halla, unë prandaj po, mundohem që i gacmoj. Po Diana, po të paktën Sa të burrin tem ose ke jetuar në Si dhe një çik. Lloqe gjithë ditën. Si dhe një çik aman, po. Hajde një çik. Hajde vini ulni çik. Jo, jo, se do ikim, po më mirë që duket dhe fshati. Bën llogje burri, ma sill një çik, ma sill. E po së rrit flokun të zemër, se pa të qku. E kam shtuar, kam vënë lesh. A, ke vënë lesh. A. Lesh zi, po lesh të bardhë. Lesh zi e të bardhë, ça të kemi. Allah, mu, mu gjine, në burrin nanës mu gjine. Po, i ke se na je bërë hall në jetë, thuaj. Prej tani. A, Fytyrë e parë, thuj. Fytyrë e parë. Kështu thuj, fytyrë e parë. Që e fli burrin, ta? Fytyrë e parë. Fytyrë e parë, thuj. Kur të vja Po kështu me gratë e botës shkojnë këta? Jo, jo. Janë të ndershëm? Po janë gjithë një fisi ne, moj. Ah, po Jemi mirë, gjithë që murrish. fshati më tutja. Po ku ka ma këto atë në poshtë janë. Hajde, hajde, hajde këtu ti. A se Si ka çfarë marrë ti vesh bëj? llafe për ty. Po, këtë do t'i them. Ashtu dhe. Qenë ke rrezikshme dhe ti. Si si më mëson? Jo, ka marrë vesh një llaf thuj për ty. Jo, më jo, ti se them s'më unë. dukesh me- Më ka shkruar njëra, shkoj tek shtëpia filanit se Ish milioner, ish kështu, ish ashtu më së i çikës. me të si ka emrin ky? Aziz. Aziz. Jemi gjithë murriz, burri im dhe bab, gjysh, vjehrri im dhe baba aty kanë qenë kush. Për zotin e tha kështu. Është duke më pritur për drek disa miq edhe thash do shkoj në Shën e Premte, do shkoj në Miz, e pastaj do shkoj të ha drekën. Ta hash darkën pastaj. Ta ra ra ra. Dëgjo. Unë jam njeri që jam shumë e sinqert, do t'i them gjërat në sy të gruas. Aziz e ke emrin? Përshëndetje, Aziz Murrizi. Kujt i ke shkruar në Instagram pardje? Unë, sa do më fut sherr ti? Jo, Si hatëm. Mendo. Unë unë s'kam shkruar asnjë në i Instagram. ke shkruar. Ta tregoj me prova? Bjerë me të të shoh. Po, që do, ku e kam telefon, e kam Bjerë makinë? Se di ku I ka shkruar dikujt. Ja, fut kot. Shumë i punë e madhe. Të du ma unë atë me budallaçe, po ka të thotë. Si hat ku më Të la, E kam ja kam bërë politikën ta të la, të la. Që ka një sy bardhë ky që. Po si je Mazit? Mirë, më si kalori. Ja erdha këtu në fshatin tuaj. Mirë, bërë, shumë mirë. Takova këtë zonja. I thash asaj si e ka emrin që ta gacmojnë çik. E more vesh unë. Ti qenke më keq se unë. Unë po vi që më. Kur do, kur do dalim ndonjëherë të dy për habere? Kur do ushtë me? E merr e vend. Ikim të dy edhe bëjmë pyetje. Me dashuri jeni? Te shoh unë që ku të çash shef aty. Si jeni njohur me dashuri? Jo. Unë merrsha bukën me vete dhe veja gjuaj në Rrogozhinë. Aha. Edhe kjo të kapi. E gjeta ti edhe. Do ta Po me kapi. për gruan e tij po tregon. Ku ta heki çika i çunit? Jo, jo, s'do ta heq hiç, ai të tregoj të vërtetë se ke- je dashuruar, ti s'ke treguar që e paske marrë me dashuri që më thua më me lajmësi, a? Ore, ka diçka. Unë fshatar që ishe, po kjo nga qyteti e gjenjta unë, për këtu, katun. Këto nga qyteti vdesin për ne nga fshati, po ha. Se di unë, po, po erdhi ai isha vlidh me kështu, me kallama, kështu me Ça tha kur erdhi? Me edhe kishte kështu fermanza dhe hashim gjithë vjeshtën fermanza. Si si tallet. E shikoj që ka dallavere. Kishte 10 kalamaj në në ditë. Ore si i bëni, si i bëri 10 më bu? Një nga një. Po ti pse s'bëre aq? Jo, unë tre. Po pse? A di si tha? Nuk ishte qejfli, tha. Jo, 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 se feti është. Sa e mirë je. S'ka shansa atë. Po, problemi është se Unë thash, veshim punë, vi hajëm bukë, e lodhur, bashim me të punë, Po. piqim kalamaj, vraftë i zote, ku ti që... Dëgjoj se thot, e lodhur, po pasaj bënim atë punë. Po kur je e lodhur si e bëja? Po bashim shplofshim pastaj ne, hajëm i bukë. vin koska të qetësi. Po në kënaqem me atë këtë të Shkonin ko... Shkonin kockat në vend. po. Po pse me ti bën sikur s'ke bërë si ajo? Jo, jo. Ua, jo, po pse si u bën fëmijët. Dëgjoj, për zotin kënaqem shumë kur takoj njerëz të çiltër dhe sot kretet më kam takuar njerëz që qeshin, që flasin. Po ndërrojmë këtu na. Ne e Ë, Ka njerëz që mërziten në tregojnë atë ça fiton në fund fundit. Ti je ë, bem dem baba dem nga Shën e Premte, ë? Po. Pyeta për këtë se isha shumë e, kurioze për emrin Shën e Premte, më tha zonja që e ka marrë nga jo jo, emrin e fshatit. Shën e Premte ka marrë emrin Nga kisha. Kishën e kam bërë unë. E ke bërë ti? Pse punon kështu, murator, ça i thon, usta? Ah, me guri. U. Jo, jo, kështu. Ka Edhe vegla shtëpinë E kam po e bërë pra që i bën, usta. Karpentier. Ka lek ajo punë. Pas ke bërë lek, ka lek. Ka Mirë, mirë. Si si bën po mirë, po thuaj ere ka, se me kratë e tu i ke bërë. A i kanë marrë djem të zanatet? Një një djalë Çuni po. pra i çun. po. A, një çun po më Gocat ta, i se kanë ta marrë. nga qytet re dhe hiç mendja. Jo, gocat janë në Itali, janë andej. A shkoni në Itali? Një ne qemë në sa sa po bëjmë me dy javë që jemi kthy. E mendoni ndonjëherë të ikni para? Unë s'rri dot. Unë kam qenë edhe emigrant aty. Po si për ne kur veti. Unë kam qenë emigrant Ku ke qenë? në Milano. Ëh. Bergamo. Sa ke qëndruar? Po ishte në kohën e Liretës, kam ikë me gomone. Në Kam atë ikë kohë. në 99, kam ardhur 2001-shin. Po nuk e bëjmë dot jetën atje. mos. Tani edhe po edhe dua edhe për të vajtë vetë, se kam dy vajza dhe me letra me gjithë. Është tjetër gjë për qejf, po jo të shkosh ti jetosh të punosh. Nuk e di Jo, unë jo. vendin tim e dua shumë. Më kanë ardhur dhe oferta për punë atje për ndërtim. Nuk rri dot. Jap 150 euro në ditë. Ëh. Edhe unë prapë s'kam pranuar. E t'jap në shtëpinë pa lek. Se punoj kështu. Po këtu çfarë punon? Vazhdon të njëjtën gjë? Punoj nga Golemi deri në Kavastan, gjithë linjën. Shumë mirë. Se ja këto i kam bërë. Çka kishe bërë për drekë? Gjithë ndërtime. Sa gjëra Ves fshati. Gjëra është kështu, jo. Ato janë më të mira. Barishte. Me njëri tjetrin flini? Bëjnë, jo, jo, veç. Jo, jo, se gjen. Për zotin e kam seriozisht, do ta them pse. Gjen. Bashkë flim. A di pse? Takova një çift, takova një çift. Që ke në dorë. Dëgjoj, takova një çift e tha nuk flem bashkë. Oh. Thosh, mo je interesi. Që fletën Dhe burrë të thoshte ai burri, thoshte që për zotin nuk do, thoshte. Ai thoshte, unë të fle me këtë, jo, po do nëse burrin tënd e ke. Është shumë Ja, gabim. ja, ne kemi kat dispozicion, se kat të dytë e kemi lënë çunit lart. Katin e fundit ka. Jo me këto poshtë, i O, do të çuna, ke lart. mush Ke qenë i zgjuar, ke zgjedhur katin poshtë. Gjithë, s'ke nevojë të alësh moti. Po s'ka faj çuni me sa e kam unë atë, s'ka faj ai. Po hiqe pa çuni, Po nuk e- që klafe. Ha mo hiq që ta bëj pak llafe. Nuk e heq. Jo, be, mushi mirë, po në zoom mirë. Llafën pa bereqet. Atë po dërri. Gëzojmë Atë shumë që pimë atje. takova. Jo, do iki se po më presin dhe për drekë. Pse? Për zotin u të... U gëzova shumë. Mirë pafsh. Dhe faleminderit shumë, ha? Ku dani drekë? Se di, ma kanë dërguar lokacionin, nuk e di vendin ku është. S'ke nevojë, mo, i shtëpi. Jo, nuk ja di emrin, them se po më çon lokacioni, e kam vendosur në Qa telefon. lokacioni ka? Shikoj. Është 12 minuta larg prej këtu. E kam makinë telefonin. Mos jetë ke Kokoneshi? Po ku di unë më burrë? Oho, atje, atje do jetë. S'e di, kush është i mirë? Po, atje, atje. Lediona gëzohem. Gëzohem shumë që të takova, edhe pse s'më njohe në fillim. Jo, nuk të njoha, se thash kush e di do jetë një gocë fshati. Jo, jo, ta Ajo direkt, po. Po thash do jetë një gocë Jo, ka një, shumë më njohin nga zëri. Po, shikoje në kamerë. Po kjo nuk foli. A, rufjan, rufjan, po na shifje nga kamera, e shiko se po ju shifja Kjo nga nuk kamera. foli, vetëm ngriti durt, ishte me Jo, ja yzë, bëja, po isha me thash një unë, zonjë këtu me unë, yzën. edhe po ja bëja me dorë kjo Thash unë, hiç. Po kjo, Thash, po pse kush s'ma ish, bën? Nuk pe, edhe nuk e tham dhe Si do që tjetë, edhe nëse nuk e një bëja tjetri, se është pa lek. Dakord. Ja, e çun, po ta bëj edhe ty këtu. Se bëj edhe ndryshe unë. A, bëje, bëje. Po jo se a kam bëje. hallin se më del ke çunët. Jo, e e fshim, e fshim. E një Bëje. bëj tuj të E, ti. Ta bëj unë. Jo, bëj, ti bëj po deshe. Ta bëj unë. Bëj po deshe, unë se bëj. I ka shëndet gjithë mirat. Faleminderit shumë. U gëzova që u takova. Pra në fshatin Shën e Premte, fshati me njerëzit më të mirë që kam takuar. E thash. Edhe për ne që e kënaqësi që ne jetim. Shumë faleminderit, respekte shumë. Të lumtë goja. Duku i çik më shpesh. U duka vogël 6-17 vjeç u duka kështu. Më merr shumë e- shumë të madhe kamera. Më merr shumë të madhe kamera? A duke me shëndosh në kamerë? Po ti jesh afër të merr shumë, po ti jesh larg të merr pak. Do me thënë tri këtu. E, Hajde bëjmë një foto. hajde bëjmë zemër, hajde. Hajde. Ku dush ti e bëjmë poshtë, nalt, nalt poshtë. Nalt poshtë, poshtë, lart si dua. Si Hajde. poshtë lart mi. Unë se na prish. Ika, pafshim. Shëndet gjithë mirat. Këta janë njerëzit që unë dua. Këta që më japin energji. Po e mbyll këtu Shën e Premte, Shën e Premte emër i cili është marrë nga kisha e fshatit, një fshat shumë i bukur me infrastrukturë. Nuk më thanë asnjë problem. O, sa mirë kështu dua. Fshatra që s'ka probleme.